Besimtarët myslymanë në Durrës, ashtu si mbar bota islamike, janë duke kaluar muajin e argjërimit, muajin më të rëndësishëm dhe të shenjtë për besimin islam. Mbyllja e xhamive për faljet kolektive dhe mungesa e iftarëve të përbashkët ka shoqëruar këtë muaj të Ramazanit për shkak të situatës së COVID-19. Në xhamin e madhe të Durrësit nuk janë kryer lutjet që shoqërojnë këtë muaj të shenjtë, ndërkohë që sot është nata e madhe e Kadrit. Por imami Ervin Qyflaku, i cili e drejton xhamin e madhe në Durrës që prej 10 vitesh, thot në një intervistë për Adrianet se çdo besimtar është lutur dhe falur në mënyrë private dhe familjare gjatë këtij muaji të shenjtë të argjërimit. Në emrin e Zotit Mëshiruesit Mëshirëbërësit, faktikisht siç e përmendët edhe ju, në gjithë bota, por jo vetëm edhe Shqipëria, ka pasur një periudhë shumë vështirë nga ana shpirtërore për sa i përket raporteve që do të bëhen me këtë muaj të madhërisëm, muajin e Ramazanit. Faktikisht ne jemi munduar që të motivojmë shpirtin për të gjendur, domethënë, apo për të përjetuar disa momente të mira dhe të bukura shpirtërisht, pavarësisht se na ka munguar, domethënë, xhamia, shumë aktivitetet brenda dhe jashtë saj, domethënë. Nga ana tjetër, ai thotë se nata e Kadrit është një ndër natat e bekuara të muajit të Ramazanit. Nata e Kadrit, apo sikurse edhe përkthehet në gjuhën shqipe, nata e përcaktimit të fatave apo rrisjeve, sikurse i themi. Pra në këtë natë përcaktohen ecuria dhe mbrojtja gjithë njerëzve për vitin që vjen. Kështu që, domethënë, kjo është një natë e veçantë, është një natë e cila është e bekuar, është një natë në të cilën ka filluar apo ka startuar zbritja e Kuranit, librit të shenjtë të besimtarëve musliman. Është një natë e cila projetohet ndryshe, gjithë njerëzit, por jo vetëm gjithë njerëzit, mundohen që të bëjnë sa më shumë adhurime në këtë natë, ndoshta ta gdhin edhe gjithë natën brenda xhamis ose jo vetëm në xhami, me adhurime vetëm për kushtime. Kjo ka shumë shpërblime tek Zoti i Madh, për kushtimi është jashtëzakonshëm. Imami jep dhe një mesazh urimi për këtë natë, për gjithë besimtarët musliman, por jo vetëm. Ai lutet dhe falet që situata si kjo që po kalon vendi të shkojnë sa më shpejt dhe qyteti të rikthehet normalitetit. Lut Zotin e Madh që të gjithë besimtarët, por jo vetëm, të kenë përkujdesin e të Madhit Zot, të kenë mbikëqyrjen e të Madhit Zot, të kenë Zoti të japi begati, mirësi në këtë natë, por jo vetëm në gjithë netët dhe ditët e jetës së tyre. Unë i lutem Zotit që ta kthejë situatën në normalitet, që njerëzit të fillojnë të ingranohen përsëri në shoqëri apo në jetën e tyre private dhe sociale, sikurse ishte më parë, por jo vetëm edhe më mirë. Zoti i beqatoft gjithë shqiptarët kudo qofshin ata. Në natën e madhe të Kadrit, sipas Kuranit, Zoti zbret mëshirë mbi robrit e tij besimtar, të cilët i nështrohet mbi sinqeritetin, vullnetin të tij dhe kërkojnë mënyrat për t'i afruar atij.